Avokat Gendian Romano, duke qenë se keni bërë një munges, gati 2 javore me arsye, nuk keni pasur mundësi të flasim bashkë për shumë e shumë zhvillime që ka pasur nga SPAK-u. Duhet ndalem këtë moment pak sepse nuk e kemi gjuar zërin tuaj për arrestimin e Ilir Metës, për dosjen e tij dhe për shumë çështje të tjera nga SPAK-u në këto 2 javë. Po nisim me Metën, avokat. Si ju duket arrestimi dhe akuza? Një shfaqje që nuk ishte e denjë për thënë të drejtën, qoftë për Zotin Meta, qoftë edhe për policinë e shtetit, ka mendimin që rish presidentin e Republikës, çfarë do lloj veprimtarie kriminale që ai mund të ketë zhvilluar, ose çdo akuzë që mund të jetë dhënë nga ana e prokurorisë posaçme, e cila më pas ka kaluar për veprim policisë shtetit, nuk duhet që të ishte realizuar në këtë lloj forme, pra ka mendimin që Zoti Meta ishte duke u kthyer nga shteti i Kosovës për të ardhur në selinë e tij. Ndalim mund të ishte më të kishte ndodhur edhe në selinë e partisë, pa patur një bujë të kësaj natyre, pa krijuar ato situatat se si u krijuan, të cilat kanë lënë një shije të keqe, qoftë edhe për nga mënyra e reagimit të Zotit Meta, qoftë edhe nga mënyra e dinamika që është bërë për ndalimin e tij nga ana e policisë shtetit. Nuk është e denjë për institucione demokratike në vitin 2024 që të bëjnë një ndalim të kësaj forme, sepse nuk kishim përpara një njerëz që ishte me rrezikshmëri të lartë shoqërore, përkundrazi. Domethënë qendresa intelektuale që mund të bënte Zoti Meta ndaj policisë shtetit, se vetëm kjo mund të ishte, nuk mund të kishte asnjë lloj kundërshtimi tjetër nga ana e Zotit Meta. Kjo mund të ishte bërë dhe në një formë tjetër. Po mënyra se si është krijuar apo shkaku pse është bërë në këtë lloj forme, nuk kam një shpjegim. Ju kuptoj. Se si mund ta arsyetoj që të them që pse e bëri në mes sheshit Shqiponia apo pse nuk e bëri ke selia e Partisë Lirizme. E kuptoj, por avokat nuk i ka lënë një shije të mirë njerëzve, qoftë nga mënyra se si është trajtuar Zoti Meta, qoftë edhe nga rezistenca intelektuale që mund të ketë bërë edhe vetë Zoti Meta për shkak të disa rrethanave, pra mënyrën se si po ndodhte, kohën kur ndodhi, se zakonisht ne jemi mësuar që ndalimet bëhen edhe në darkë vonë. Po, nuk është se bëhen vetëm gjatë ditës, po. Edhe në mes Tiranës për më tepër për ish presidentin e Republikës. Okay, pra, mund të gjeni një formë tjetër, thonë. Që ta bënin, mund të ishte një formë akoma më shumë qytetare. Unë të paktën e kam parë ndjes thimi. Jo, nuk ka problem, thjesht kam një pyetje. Meta nuk është si është shmangur ndonjëherë thirrjeve të institucioneve për të paraqitur për të dhënë deklarime apo këto. Okay. Nuk mundem dot që t'jap një shpjegim të qartë domethënë. Sepse u bë. Jam i dyzuar, qoftë me mënyrën se si ka ndodhur, qoftë edhe me mënyrën se si mund të ketë reaguar Zoti Meta kashi nga strukturave të policisë. Mos bindjes të urdhit të policisë. Okej, okay, avokat, kjo shputje dy javore ju ka dhënë mundësinë që të paktën mos konsumoheni me analiza për dosjen, por keni pasur kohë mjaftueshëm për të parë ai sa është bërë publike nga dosja, nga akuzat për Ilir Metën. Tani që jeni më i ftohtë sepse dikush ku ndodhi ngjarja për dyshim, është ajo adrenalina momentit për komentuar dhe për dhënë analiza ndoshta edhe pa plota, por tashmë ka kaluar 2 javë. Ju jeni shumë i ftohtë nga ai moment, tani do dua analizën tuaj për dosjen, për akuzat. Atë shiko, pa diskutim që akuza është gjithmonë në dorë të organit, është në diskrecionin e prokurorisë posaçme për të vendosur një akuzë për ato rrethana të cilat mendojnë që mund të ketë shkelje ligjore nga ana e Zotit Meta. Ajo që është më e rëndësishme dhe që gjithmonë duhet kemi në vëmendje, qoftë media, qoftë avokatët, qoftë edhe vetë prokuroria, ka të bëjë me masat e sigurimit, thimi. Do të thënë, unë nuk mundem do të them që Zoti Meta është një person me rrezikshmëri të lartë shoqërore që të meritojë që ai të jetë në arrestin në burg. Edhe pse ka bërë gjë do sulme dhe akuza ndaj kreut të SPAK? Ja, nuk e mendoj të këtillë. Do të ishte alarmante nëse do ta mendoja diçka të këtillë, domethënë që kjo të ketë ndodhur për shkak të akuzave ose të sulmeve. Gjuhës që Zoti Meta ka patur kashi Zotit Dumani, sepse po të ishte në të lloj forme atyre që në mënyrë më kategorike e mendoj që nuk është e këtill, në mënyrë më kategorike e mendoj që nuk është e këtill.
Por po të ishte e këtilë, domethënë çdo njeri do të rrezikonte, pra do të frenonim gojën, gjuhën të gjithë ne juristët, analistët, çdo kush që do të merri ose që do të komentonte veprimtarinë procedurale të prokurorisë posaçme do të kishte frikë të fliste, sepse të nesërme mund të ndodhte që prokurorët vinin edhe të arrestonin jo në formën e Zotit Meta, po të vinin shtëpi, të merrin edhe pas nesër do ishte përpara gjykatës duke marrë masën e sigurimit arrest në burg. Pra unë nuk në mënyrë kategorike e përjashtoj që të jetë një hakmarrje personale e Zotit Dumani, kashi Zotit Meta për shkak të gjuhës që ai ka përdorur gjatë kësaj kohe, do mendoja që do të ishte në për shkak edhe të vetë pozicioneve drejtuese që ka patur Zoti Meta, qoftë për në hierarkinë shtetërore, qoftë edhe për shkak të pozicionit politik që ka tashmë, një mas, pra është një person që nuk është se ka rrezikshmëri të lartë shoqërore dhe që mundet që të shmanget hetimit, pra ka treguar vullnet që është kërkon që të jetë pjesë e hetimit, ka treguar vullnet duke u paraqitur në prokurori sa herë që është treguar, është aktiv në jetën politike, pra ka goxha influencë në jetën politike në Shqipëri, është drejtues si një force politike e cila ka 19-18 deputet në parlamentin shqiptar, ka patur, kemi umbur dhe numrat me kohën, por që në mënyrë më absolute, unë nuk e mendoj që Zoti Meta duhej të ishte në masën e sigurimit arrest në burg. Në qoftë se do kishte dyshime nga ana e prokurorisë për një masë sigurimi, pra për ato kushte dhe kritere që duhet vendoset masa e sigurimit më ekstreme, ka dhe një masë tjetër sigurimi e cila mund ta lejonte Zotin Meta që të qëndronte në banesë, pra siç është sot Zoti Berisha. Por që nuk e di, këto janë në diskrecionin e prokurorisë dhe në vendimmarrjen e gjykatës, të cilat kanë vendosur për caktimin e masës sigurimit arrest në burg. Por nuk mendoj që Zoti Meta mund të ndikonte tek prova, sepse tashmë ato janë të mbledhura nga organi i akuzës. Nuk mendoj që Zoti Meta kishte mundësinë që të largojë nga Shqipëria, sepse ai ka treguar që është larguar, ka ardhur. Pra, këto vinë gjithmonë për dinamikën edhe të veprimtarisë politike që ka Zoti Meta, por ka treguar gjithashtu edhe vullnetin për të qenë pjesë e hetimit gjithmonë me prokurorinë. Dhe nga ana tjetër, nuk do të thënë mund të kishte një dyshim të vogël që Zoti Meta mund të kryente një vepër të ngjashme penale, sepse duke qenë se është je gjithmonë aktiv në pjesën politike, po kjo duhet të jetë në kuadrin e dyshimit e provuar, pra dyshimi duhet të jetë i bazuar në prova dhe jo në thjesht të jetë një dyshim. Pra e konsideroj këtë pjesë e konsideroj të tepërt masën e sigurimit. Unë këtë qëndrim kam patur gjithmonë, domethënë që për intelektualet nuk e kanë vendin në sistemin penitenciar, pra ata kanë vendin në burg, ata e kanë vendin thjesht qoftë janë të rrezikshëm për sistemin, duhet i përjashtojmë nga sistemi, po jo ti përjashtojmë nga jeta e përditshme. Jo, nëse dikush ka bërë krim, avokat ka bërë krim, nuk ka pse ta dalim lirë. Në këtë rast ne nuk, nëse dikush ka bërë krim, në këtë rast ne nuk është se ndihmojmë shoqërinë, përkundrazi, përkundrazi ne e dëmtojmë shoqërinë, sepse largojmë njerëzit nga familja, largojmë dhe njerëzit nga jeta publike. Unë mendoj që Zoti Meta mund të kishte mundësinë që të jepte edhe më tepër për publikun, për qytetarët, për sistemin në tërësi, sesa tashmë që është në burg. Pra, në vetvete po krijojmë disa mite që të cilat nuk i kishim nevojë që të krijoheshin. Flas vetëm për masën e sigurimit. A, në qoftë se nga dosja hetimore do të konstatonin që ka element të veprës penale për të cilat gjykata do të jetë një dënim për çdo qoftë politikan, kur flet gjykata ka folur zëresi, kur ka folur Shtubrani dhe gjithçka duhet përfundoj aty. Pra, po foli gjykata, po jo në këtë fazë, gjithmonë këtë fazë kam konsideruar të tepruar. Ndërsa, ta them dhe njërë tjetër që e përjashtoj kategorikisht që kjo lloj situate të jetë krijuar për shkak të gjuhës që ka patur Zoti Meta, ka shi Zoti Dumani. Okej, unë me aq sa e njoh në karrierën e tij profesionale Zoti Dumani nuk ka kaluar asnjëherë cakun e personales për ta bërë diçka, domethënë nga profesionale ta kaloj tek personale, asnjëherë. Okej, avokat Romano, në fund dua shkurtimisht një koment për gjithë këto dosje, çyrbja, disa deputetë që tjerë që janë paraqitur në SPAK, Zoti Luan Baçi është më së fundmi. Po ashtu kemi pasur Bujar Çelën, Ardian Çelën, ditën e djeshme, pra duket sikur tashmë politike është e gjitha në dyert e SPAK-ut.
Shiko, simi, në bas krijimit të strukturës posaçme, një lum akuza është ka vërshkuar në përmjet kalzimeve në prokurorinë posaçme dhe pa diskutim që kjo prokurori i ka hetuar çështjet. Nuk është treguar pasive dhe tashmë nga një hetim i gjatë që janë bërë për të gjitha kallëzimet e paraqitura, po vjen drejt fundit të procedimeve, drejt fundit të hetimeve dhe janë edhe thirrjet e personave të cilët dyshohen për kryerjet e veprave penale. Kështu që pa diskutim, domethënë që këto janë rrjedhoj e hetimeve që janë realizuar nga prokuroria e posaçme gjatë gjithë kohës krijimit të saj. Kjo prokurori pikërisht për këto çështje është krijuar në mënyrë që të hetojë për vepra penale kundër korrupsionit, kundër krimit të organizuar, dhe ne na duket çudi sepse sot politikanë të ndryshëm, drejtues të niveleve të larta janë në procedime penale, kanë qenë edhe më përpara, nuk është se nuk kanë qenë, po thjesht kanë qenë më pak të dukshëm në atë kohë se sa sot. Shumë herë diskutohet që ka rënë pandëshkueshmëria e politikanëve ose drejtuesve të lartë shtetëror ose funksionarëve të lartë publik. Kjo nuk është e vërtetë, sepse ka qenë mundësia gjithmonë që ata të ndëshkoheshin. Sot kjo është bërë pak më e dukshme dhe e dyta i është dhënë mundësia organit akuzës nëpërmjet krijimit të një organi të ri, i cili detyrimisht duhet që të bënte diferencën për sa i përket veprimeve hetimore dhe veprimeve procedurale që duhet realizonte, por kjo nuk duhet thot, pra aty ne juristët gjithmonë kemi edhe atë rezervën tonë për sa i përket edhe hetimeve që realizohen nga prokuroria, ka problematika nga më të ndryshmet, ka vlerësime të cilat nuk janë korrekte, këto në opinionin dhe në vlerësimin tonë personal dhe profesional që ne kemi përpara gjatë hetimeve që realizohen nga prokuroria dhe gjatë konstatimeve që ne bëjmë në çështjet gjyqësore, të cilat nga ana e gjykatës duhet shikohen pak më ftohtë dhe më me profesionalizëm, jo se ky profesionalizëm i mungon këtyre strukturave, por për shkak edhe vetë të dinamikës të opinionit publik, të opinionit mediatik, nga një herë ngurtësohen edhe shtrëngohen që mos i vërsojnë drejt rrethanat e paraqitura nga prokuroria, pikërisht për mos të ceduar punën e prokurorisë. Kjo gjë, domethënë, nuk është se do të vazhdojë që të jetë edhe për shumë, sepse edhe vetë puna e prokurorisë po vjen në nivelet më të larta të profesionalizmit, po edhe vetë gjykata po jep vendime, edhe pse në këtë moment janë me pikatore, po që po i bën me dije prokurorisë, shikoj se ka çështje të ngjashme ose të një natyre tjetër që e cila po krijon precedentet që kjo prokurori mos të gaboj më në të ardhmen. Pra thjesht duhet të profesionalizohet pak më tepër puna e prokurorisë posaçme, jo vetëm asaj, po dhe gjitha prokurorive të jurisdikcionit të përgjithshëm për sa i përket ngarkimit akuzave personave të cilët janë në hetim.